10 squats tani në studio apo emri i një këngëtari me të cilin nuk do të bashkëpunoje kurrë? Kë pranon? Tani ona thua emrin ose 10 squats. Po, squatat i bëjmë, por nuk më lejon akoma për squat. Ose i bëj squatat më mirë. Nuk do thua emrin? Okej. Ka lloj-lloj squatash, kështu që. Okej, në rregull. Shikoj ku e kam kamerën. Të ndjek kamerën aty pa merak. Okej. Po bëj një kështu. 3 2 1 1 Duan 10-2 3 4 Ja, akoma në kotë thua emrin. Ja, 5 Shume let kjo baby. 6 Shume let kjo baby. Se, dhe sa ka me Ajde mirë, po e kalojmë. Po e kalojmë me kaq. Nuk duhet thënë emri, do me thënë. A, disi, jo. Edhe e thosha, po me shiste kjo mu duk pak më shu show, pak, edhe televizija, pak.